Bravo çunat e kombëtares djesin aknajën, aknajën. Bravo, bravo, në nderuat. Bravo edhe gazetari anglezi klanit, ja dëgjohet direkt nga stadiumi. Do tjetë një mbështetje shumë e madhe si rrallë herë. Shqipni, kjo është gjë pozitive. Shqipni e dike. Thanks. Ore ti, di fantazite Albanit? Kujt Alban? Dudushit. Jo, mos o zot, unë shok e kam, po nuk mi ka treguar kur. Ti fantazon? Jo, si fantazon? Po, absolutisht, fantazove. Gjithë atë që... Gazi nuk hynë në fantazite mija ti. Të shikoj dhe prandaja... Më citove gjëra që mësi thash. Jo, një sekund. Duke pas për balë. Të shikoj, të kam parë në politikë dhe po flasë për ato që ke bërë. Dakor. Nuk po fantazoj. Gazi nuk hynë në fantazite mija ti. Ore vërtet, çfar fantazish mund ketë Albani, ha? Ore vërtet, çfar fantazish ka, o Alban? O Dudush, çfarë fantazish ke, vëlla? Ti fantazon? Jo, si fantazon? Po, absolutisht, fantazove. Gjithë atë që Gazi nuk hynë në fantazitë e mia ti. Të shikoj dhe prandaj. Më citove gjëra që mësi thash. Jo, një sekond. Të shikoj, të kam parë në politikë dhe po flas për ato që ke bërë. Dakor. Nuk po fantazoj. Gazi nuk hynë në fantazitë e mia ti. E pra? E po shqyr që pas ke bjetën fantazi dhe jo bardhin, aman. Ti fantazon? Jo, si fantazon? Po, absolutisht, fantazove. Gjithë atë që Gazi nuk hynë në fantazitë e mia ti. Të shikoj dhe prandaj. Më citove gjëra që mësi thash. Jo, një sekond. Të shikoj, të kam parë në politikë dhe po flas për ato që ke bërë. Dakor. Nuk po fantazoj. Gazi nuk hynë në fantazitë e mia ti. Je me zemër i keni rëa gabim. Në akina telefonin me prefiks, fike! Monika Lubonja nuk ha darkë dhe di pse se do të kursej. Ama mos ja fut kota një, se te bigu, edhe në gjumë hante. Ajmë një drekë të mitë, nuk ajmë darkëm. A kemi artë për da thënë të rotë, që aperisi, e kemi derë lekun të drekë. Ja, nëse në gjezi është nga hoteli, dhe kaloj një i vakt. Të shion kur e shvesh se prek t'i vet. Por kujdes, por kujdes nga banania. E po mirë, edhe e kuptoj, sepse te bigu i binde qyllit. Aha. Ndërsa tani i bite gjepi vet. Ajmë një drek të mirë, nuk ajmë darkëm. A kemi artë për da thënë të rotë, që aperisi, e kemi derë lekun të drejka. Ja, nëse në gjezi është nga hoteli, dhe kaloj një i vakt. Saliani? E mo, qaka quni, qaka. Jo quni, jo, se kujdes me qunin se të zëme hu. Oh, më pëlqen. Çështja e urit unë kam marr shumë ndaj jush, por pa diskutim që për vetëmbrojtje unë marr ndaj kujtdo. Çështja e urit unë kam marr shumë ndaj jush, por pa diskutim që për vetëmbrojtje unë marr ndaj kujtdo. Bravo Saliani, bravo. Bravo, urit e u bërë burr. Çështja e urit unë kam marr shumë ndaj jush, por pa diskutim që për vetëmbrojtje unë marr ndaj kujtdo. Dhe cili do që guxon edhe prek një interes që është për te intereset personal të vete, nuk marrë më shumë se sa ure. Dhe ti mos i jep shumë gojë se do të zë me hua? Edhe mua? Edhe ty, për vetë mbrojtje. A, ashtu po. A më qëmë rritë po arë krytë timor, Ajvan? Po shtë për ju një ziu? A i ka të fekë? Rëmeno një hua, biri me kure, dhe pësësë.